Ekipi ime është ekipi më i papam, le të themi. Normal, profesion kapiteni. Sidomos kemi gjithë kapiten shëmbullor. Harmonia jo në grupë, si që ka qenë, si që gjeta më sakt, ekziston akoma dhe është më e fortë se kur. Sidomos kur bënim ndeshje amatore, shkonim gjithë grupi jashtë shtetit ose në kampionat shqiptar dhe aty ishim akoma më të bashkuar. Në fakt se i kishim me një ditë ndeshje, kishim pothuajse të njëjtën stërvitje, të njëjtën vuajtje. Edhe kjo gjë na bënte më të bashkuar. Sa e prekshme është ëndra e boksit për ty? Është mjaft e arritshme, mjafton që të kem vullnetin, pasionin dhe dëshirën dhe gjithat më shkojnë mbarë. Ndeshja ime më e preferuar është ndeshja ku kam boksuar në finale me një boksier izraelit. Mjaft me eksperiencë, mjaft i talentuar. Durova një ndeshje mjaft mirë, edhe u ndjeva shumë krenar për vetën. Si është ti është profesionist? Duhet më shumë përgatitje. Është ndryshe nga amatori pasi nuk lejohen shumë gabimet. Gabimet janë pakorrigjueshme në boksin profesionist. Dhe është një peshë më e madhe që mbije mbi supën. Edhe duhet të jesh i aftë dhe si biznesmen në formën e promovimit dhe menaxhimit të vetes.